Dimi i shkallëve të famshme tek posta në Dardani, punime të dolit ishte nga afër vet kryetarit përparim Rama, ai pati vërejtje dhe pati disa detaje të papërfunduara për çka i kritikoi edhe punëkryesit. Brenda 2-3 muajsh do të kryhet edhe kjo pjesa e liftit, po i kemi këto rampat që janë të dizajnuara këtu të cilat janë për sipas standardeve. Mirë po, i pash një numër të madh të detaleve që duhet më përmirësu. Është me rëndësi shumë të madhe që edhe operatorët ekonomik që bashkëpunojnë tash punojnë së bashku me kryeqytetin, me administratën e kryeqytetit, me ditë që duhet të merren punët shumë seriozisht, pra mos të jenë ashtu vetëm shkeleshko që thojnë.